Këta fëmijë të shkollës Talenti me një pasion të madh për artin kanë mrekulluar të gjithë, jo vetëm me fantazinë dhe ngjyrat e pikturave të tyre, por edhe me mesazhin se materialet e riciklueshme janë të dobishme dhe nuk duhen shpërdoruar. Duke përdorur copëza të vjetra dërasash, tuba plastik apo tapa shishesh, ata i kanë dhënë traj të përsosur objekteve të ndryshme që janë për ta burim frymëzimi. Ekspozita pati punime mjaft interesante edhe në pikturë apo skica, tek të cilat spikati arti mrekullueshëm i këtyre nxënësve të shkollës Talenti. Është diçka tepër e veçantë dhe tepër e bukur që ngelet, dhe sikur mos të vazhdojë arti, ngelet një kujtim shumë i bukur për të gjithë fëmijët që e kanë filluar dhe kanë diçka brenda tyre. Çfarë keni për të shtuar? Jam vërtet e kënaqur me këtë risi që shkolla jep dhe me këta fëmijë dhe me këta prindër, të cilët kanë shumë dëshirë dhe pasion dhe investojnë shumë ke fëmijët e tyre dhe për fat shkolla ja mundson këtë ëndër të tyre që fëmijët e tyre të fokusohen dhe të ngrihen intelektualisht që fëmijë. Puna e kësaj ekspozite është bazuar më shumë tek materialet e riciklueshme, që çdo material që ne e hedhim ose duhet të hidhet është mbledhur edhe është punuar gjatë vitit me nxënësit. Një pjesë nxënësve janë pak më të mëdhenj që kanë punë pikture të vetat, si më thënë personale, si që janë edhe disa talentet veçanta që nga krahu aty. Ideja e ekspozitës është më shumë jo tek punët, se sa është tek kënaqësia që merë nxënësit duke punuar. Në kjo ekspozitë, njëhet tamam ajo bota e fëmijëve. Do me thonë, profesori nuk ka ndërhy me i orientu në kuptimin, i kalon atë lishmënin e një fëmije dhe janë mosha shumë vogla dhe them që kjo është rruga edhe kur shumë piktor masi i kalon një pjekuri artistike, kur plaken vizatojnë si fëmijë, pikturojnë si fëmijë, pse? I rikthehen fëminis. Dini të luani sa? Jo shumë, po më tërheq si loj. So, se te kjo skicë, nuk këtë skicë është, te kjo skicë spigat figura një kali shumë të madhë. Që keni dashur thoni? Është një nga kafshët e mia të preferuar, duke filluar nga ato legjendat që fillonin në Greqinë e lashtë, kali me flatra, kështu që më pëlqen të ta veja në plan të parë. Më thënë ishte një ide tërheqëse që më edhe syri sikur po të vëzhgon, të ndjek kudo. Zakonisht fëmijët pëlqejnë ngjyrat, ju bardhëzi, pse? Më pëlqen bardhëzi, se di, unë jam edhe një tip pak a shumë melankolik, nuk e di një farë sigurie kjo bardhëzi, nuk e di, për vetën ti më pëlqen.